ja keine Orecchio di Anna. Mos e gjitha për intervjistën, ka e këndi qa krejt e tjeshtë, më thonë, këna me folë vetëm përgjësi për sportin, për ku e keni ste, mjetës, mjetë, s'ka gjësi për të sajun e gjëna, dhe më thonë, po më rakë, mos kesh më rakën, se është ka me këndi qa krejt e tjeshtë, se të shtjeve në ju kuptojnë, se futbolistat janë për kushën. Ah, po. S'kan më intervjistë të tërë? Intervjistë kanë fulë më për po, ma janë po që e vejnë në këtë njërë, vëllëm. Okej. Njërë, kome ka një bisit këtë dhe fjesht, dhe me thamë për janë të zgullë dhe këtë këtë që ti një bisit më e ngrotë, mas ti bisit formalës, me thamë. Unë jam në televizionin, dhe në me bo për ta që kanë kontribu për qytetin e shkollës. Kështu që dhe të bëjmë këtë kronikën, edhe e transmetojmë atje, masa në këta kamera në të kamor, se unë edhe për tjera rronë, e ku një e për shumë? Ja. Për zotën kjo, sot montohet për një javë, përse pas një javë të shto. Pare prakisht që ta diskutojme, që i tu morë në gjë? Një plan. Unë vetëm në futbol, nga është përdo. Vidi shtatë është vlasinja. Edhe jam fokusu vetëm futbolet. Në kështu një transferime në gjë se kemë. Ja, ja, ja. I shumë njërë. Vidi shtatë, jam? Jam i knaqë. Super, shumë njërë. Me ndëshime që janë bërë. Shumë njërë. Ja, ja, më. Krejtë njërë. Së të po shkullë të njërë? U mirë. U Tiranë, të punë në Tiranë. E, super. Në këta intervjista me Gjona. Po që të faqëm Shkodër e kemë plan të me duha? Po i të shpoj, i të shpa. Po momentin nga që kam atë 2 vite kontrat me vazhë. Shumë njërë. Si, mija, si dukesh, s'kabre, si dukesh. Aleksandri, sa bani, Sander? Se të lepës? Ardit. Mija. E në goti me filluar, e në goti kamrat? Unë të fillu jam. Jam të fillu. Po, a kam njërë bon intervjisin në Ardit? Ja, ja, të s'ka njëftu kush? U drejtojmë të kanunit të edhe, ti ke pas vetëm dhe një fru, më arë kamrat, intervjisin. Së t'ka njëftu ty, Mardia. Po, jam unë drejtë në sportim në marë, që unë i kam pyrë dhe këtë, Në të rësën si ke pyqet gati me drejt dilit, unë kam ardhë prej Tiranët. Po ti ke pas për artistin, a i Ardit Krymi? Po. I tori Laznis? Po. Unë kam marrë Arditin, atë kam marrë në telefon, edhe kam marrë për me bëjt këtë intervjist. Ardit si ko që të bëjt intervjist? Po në folë kam folë me te, a po të pandume sigur... Jo, për pëse ke folë me këtë, ti duhet me më zgjellë mu, se unë jam gazetar sportiv. Që din kjo për sportin? Ti e zgjellë këtë sa është e bukure. Ashtë e famshme, ti për femnat bukrat bjen dekune, e keni zakon ju me ka 2-3 femra. Mos kujtasës njën, një kojshijit bukur kam pas në logje, jo një. Një kojshijit bukur kam pas në logje, edhe njët e kanë zënë Arditi. Por nej, se janë muhabete, i një mësuju me ka 2-3 femra, janë muhabete pa interes. Vazhdoni me intervjistën. Që diqen, ma, shumë me që diqen pësane. Ashtë e vërtita me këta femnat? Është e vërtet me këta femnat asë, ju futbolistë të lirit dhe vishëm. Në gjërë tjetë vynë për ko një dashtën, një zeri ko 2-3 dashtën, e të satë? A e në rekë pra po? E të satë, Arditi, Arditi. E të satë, a mi vë që fa, edhe ko ishin të e në fa, ko të zonë pa këta. O, zëtë, këtë kakaj pom-pom, këtë kakaj pom-pom. Se mos të harrosh me i ba edhe pyetjet për koronavirusin, se shi, i kam të përgatitur na këto. Se ti ke kena edhe me koronavirus. Jo, mua. Po, po, jo ke gjetë koronavirusin të tonë shokve tujtë, vlasnis. Ja, gorishta, gorishta, ja une. Ashtë bo bujnë tonë medjet, mu brojke na ponë, mos, ja fut këtësh. Pa, ja, mua, va. Në të tana venet, në të tana edicionet, në të tana lojmet, ashtan që Ardit Krymi rezultoj me koronavirus, ju anë gjiti tonë lojtarve të vlasnis. Ja, vasha zote. A i Ardit Krymi, po pra ti ke rezultu pozitiv. E kam bua testin e të në kam dorë krejtë cuvën. Po e ke bua testin pra dhe ke dalë pozitiv. Negativ për zote. Në adim të shta, në adim të tonë historinë. Po ja. Keni natë se zgjollë e këtë, unë jam gazetarë sportiv. Pa jam a i dima mirë sa jo? Në gjaj i sekund. Po mos të shkogun se e din tonë që i. Dhe shti 7 letarve të basë. Qa të gjimur? Me ta mën të pas korona? Po ja për zotan. Pas korona, pra të është vazhda një intervjisi nuk në fresë. Nuk në fresë, po vazhda. O zot një. Dhe që, me ta mën e ki pas korona? Ja për të mënë zot. E, po qënë, ke një që di shumë. A po pas ta mën korona në? Vashda zot e një mënë. Nuk ka morë. Për të mënë zot e një mënë.
Kusha, mirë. Nuk kam marrë me thane, kam të marrë. A, kësë të rëzështë? Së në afojme dhe e djerëm si në rast që ti kërë në su koronën. Qabonë, si duke ishë? Alo, Ardit. Qabonë, Ardit, kam afë të jam dhe shuqë, jam. Hajde një minut dhe të lokalit se fa diagrana dure në. Okej, s'pa pa në. Hajde shpejt. A pa fali sa se më pa ndoli një ashtu. Nana projt ashtu. Qa ka? Pas fa diag dore në qa disi. Qa pa në? Pas fa diag dore në, nana. Qa pa në? E qo qa? Nëse ku shkojmë tanë, po qunë? Jam e tanë, po qa? Jam është po që? Mirë. Nëse bëjmë intervjisen, po ma vonë, po shkosë se prej të zëtë në në. Një sekundë, Arlo. Së pa përnaj. Jam o ja? Pa pa e kënë sekundë këta? Në pale, zvonaj, e? Së pa të qyri si është. Pa. Së pa në më përësë. Respect. Respect. Oh, man.